Gjimnaziku Vendi i Arbrit sot ka organizuar ceremoninë e diplomimit për 479 maturantë. Entuziast për të ardhmen e për sfidat e reja u dukën sot maturantët që lën pas këtë shkollë, teksa prej kujtimeve të mira thonë se do të mbetet në kujtesë vetëm ceremonia e sotme. Praktikisht edhe pse ka pas edhe ndjenja mërzie ku e kemi kalu etapën e shkollës mesme, normalisht me kalimin e kohës duhet me ambientu me këtë ide, për shkak që na pretet një rrugëtim i ri tashmë vetëm se disa kanë me punu, disa kanë me vazhdu në fakultet, mirë po ka me qenë një ndërkohë më të paharrueshme, ndoshta më të jashtëzakonshme që e kemi kalu gjatë gjithë jetës tonë me gjithë shoqërinë së bashku. Ceremonia ka qenë ashta mënyra më e mirë për me përmbyllë një rrugëtim trevjeçor që kemi pas në gjimnaz. Tu i kurorzu ashtu tre vitet më të bukura të jetës, që i përshkruin krejt maturantat. Kjo ceremoni ka ardhë si ide e këshillit për me përmbyllë shkollën e mesme, edhe po mendoj që ja kemi dalë sa do pak me japat frymën që për një me po diplomohemi edhe tash jashtë të në dyrve po na presin jetë e re për se cilin ndryshe. Ceremonia diplomimit është një ndjenjë shumë e veçantë dhe shumë ndryshe se ngjarjet e tjera. Rrugtimi jonë gjatë të shkollës së mesme dhe asaj fillore më së miri është kurorzuar me këtë ceremoni, edhe po ndihem shumë e lumtur dhe shumë mirë. Drejtori i këtij gjimnazi ka uruar nxënësit për rezultatet e arritura gjatë shkollimit, teksa u ka rikujtuar edhe vlera tjera jetësore të cilat i kanë fituar gjatë këtyre viteve. Jam shumë i lumtur që ju sot përmbushët një mision jetësor, përfunduat edhe zyrtarisht fazën e maturitetit dhe po hap një shtigje të reja të rrugtimit në misionet tuaja të reja. Gjatë këtyre tri viteve të shkollimit keni kaluar shumë pengesa e sfida, të cilat ju kanë bërë më të fuqishëm dhe me të përgatitur për të ardhmen. Keni fituar shkallësi e njohuri të reja, shoqëri të re, keni fituar vlera, qëndrime pozitive, përgjegjësi e korrektësi. Keni mësuar se çfarë është e drejtë dhe çfarë është e gabuar, e mbi të gjitha keni mësuar të keni respekt për veten dhe njëri tjetrin. Sigurisht që ndonjëherë keni pasur edhe ndonjë dështim eventual, mirë po keni mësuar se sfidat e vogla janë mundësi për të nxjerrë më të mirën dhe për të arritur gjëra të mëdha. Po ashtu, në këto momente të përmbylljes së shkollimit të juaj të mesëm, mos harroni të jeni falendërues ndaj prindve të juaj, të cilët me shumë mund dhe sakrificë janë për kujdesër për suksesin tuaj për gjatë gjithë shkollimit. Drejtori i arsimit në Ferizaj Afrem Labjani ka thënë se fundi i kësaj etape shënon vetë fillimin e jetës për maturantët të cilët i presin sfida ndryshe. Ajo për të cilën keni punuar vite me rresht, sot po vije drejt fundit. Por ky fund për të gjithë ju është vetëm një fillim i ri. Kjo periudhë është shpesh e mbushur me emocione të ndryshme që nga gëzimi i pararritjet e deri të shqetësimet për të ardhmen. Gjithsesi, është një moment që shënon një pikëthese të rëndësishme në jetën e çdo individi. Ky është një moment i veçantë në jetën tuaj që shënon përfundimin një kapitulli dhe fillimin një tjetri plot me mundësi dhe sfida të reja. Ju keni kaluar përmes sfidave shkollore, studimeve dhe përkushtimit për të arritur deri këtu. Dhe kjo është një arritje që duhet të festohet me krenari. Përderisa ju përgatiteni për hapin e radhës, qoftë ai studimit në universitet, fillimi një karriere të re ose ndjekja pasioneve tuaja, mos harroni që dije dhe përvoja që keni fituar gjatë këtyre viteve do t'ju ndihmojnë në çdo hap të rrugës tuaj. Në fund u hodhën kapelat e filluan përshëndetjet e fundit mes maturantëve.